Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi së bashku në këtë hapësirë të fundit informative në Euronews Albania për të luajtur me zhvillimet e ditës. Familjet e prekura nga shpërthimi i fabrikës së armëve në Gërdec bën pjesë e gjyqit përballje me ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Identifikohet një prej autorëve të përfshirë në atentatin e Don Boskos në Tiranë, ndodhet aktualisht i arrestuar. Kievi akuzon Moskën për shembjen e digës që ka sjell evakuimin e mirë banorëve, Turqia propozon hetim ndërkombëtar. Trajneri Giovanni Colella jep dorëheqje nga Partizani me të cilin fitoi titullin kampion në Shkodër Migen, Memelli merr drejtimin e Vllaznisë. Njemi më gjërësisht me lajmet. Të dëmtuarit në shpërtimin e Gërdecit mund të marrin pjesë në gjyqin ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Gjykata u ka dhënë të drejtën 290 personave për të qenë në seancën e 20 qershorit. Në gjyqin për tragjedinë e Gërdecit, ku i pandehur është marrë ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, do të jenë pjesë edhe familjarët e viktimave ose vetë personat e plagosur. Në total, gjykata u dha të drejtën 290 personave për t'u përfaqësuar ligjërisht. Kjo vendimarrje u vlerësua nga avokati i familjes Durda, të cilët humbën djalin e tyre vetëm 6 vjeçar nga shpërthimi. Fitore për familjen Durda sepse ka bërë përpjekje shumë kohë më parë, ka filluar që në 2009 kur ka qenë procesi i parë në gjykatën e lartë, kur ende ishin 30 pandehur që bëjnë një kërkesë të tillë. Historia e pjesëmarrjes së viktimave në procese penale është një luftë shumë e gjatë, ka nisur që dikur me raste të tjera kur ligji vet nuk është se parashikonte gjë të tillë deri në vitin 2017. Fitore e vogël, por gjithsesi këtë unë kam kërkuar që nga 2009 dhe Strasburgja me e kam këtë dosje, tash nuk e di, shikojmë se si do ecë. Provat janë publike. Çfarë provash kemu? Djalin tim është në vrasjen krim shtetëror nga Ministria e Mbrojtjes. Ndërsa për avokatin e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, Ardian Visha, ky verdikt ngre dyshime pikërisht për momentin në të cilin shpallet. Nuk kemi pasur asnjë kundërshtim për të patur, si thua, prezent në sallë, qoftë ka viktime të një kazusi, për sa kohë kemi dy shtylla të qëndrimit tonë në këtë çështje. Kemi shtyllën e parë që është ajo e inekzistencës së veprës, pra për ne nuk ka vepër për zotin Mediu, dhe shtyllën tjetër që dhe nëse do të kishte, nuk do kishte më mundësi procedimi për shkak për shkrimit. Seanca u ndoq nga përfaqësues të selisë diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ndërsa Mediu pritet të tërhiqet edhe nga kërkesa për gjykim të shkurtuar, në momentin kur SPAK ishte gati të shpallte pretensën. Grupi hetimor ka mundur të identifikojë një prej personave të përfshirë në atentatin e 12 marsit në zonën e Don Boskos në Tiranë. Nikol Sherniku dyshohet se i ka siguruar autorëve targat e makinës që u përdorën në ngjarjen ku humbi jetën banakerja Mimoza Paja. Policia ka arritur të identifikojë një nga personat e përfshirë në atentatin e Don Boskos ku mbeti e vrarë 58 vjeçarja Mimoza Paja. Bëhet fjalë për 28 vjeçarin Nikol Sherniku, i cili akuzohet se ka siguruar mjetet dhe materialet e përdorura natën e 12 marsit, kur u qëllua me breshëri automatiku drejt lokalit në pronësi të Fatjon Muratit, i njohur si kundërshtari i Ervis Martinajt. Sherniku është arrestuar që në 18 gusht të vitit të kaluar dhe ndodhet në ambientet e paraburgimit për një tjetër vepër penale, ndërsa këtë të mërkurë u komunikua masa e arrestit me burg për atentatin e Don Boskos. Autoritetet kanë arritur të vërtetojnë se Sherniku u ka vënë në dispozicion autorëve të ngjarjes targat e makinës tip BMW X5 që u përdor ditën e atentatit. Materialet për atentatin Sherniku i ka siguruar para se të arrestojë në gusht të 2022-shit, ndonse ato u përdorën vetëm në mars të këtij viti. Ai ka qenë një nga personat e dyshuar për vrasjen e ish-efektivit të FNSH-s Giulio Prela më 5 dhjetor të 2021-shit, por u lirua për mungesë provash. Prokuroria e posaçme ka dhënë detaje për arrestimin e ish-kryebashkiakut të Durrësit. Vangjush Dako akuzohet për shkelje të procedurave për ndërtimin e një pallati dhe për abuzime me një tender 18 milion lek. Detajet e tjera kanë dalë në dritë lidhur me arrestimin e ish-kreut të bashkisë të Durrësit, Vangjush Dako, dhe zyrtarve të tjerë të bashkisë. Euronews Albania ka siguruar dosjen hetimore, mbi bazën e së cilës gjykata mori vendimin për arrestimet. Ish-kryebashkiaku akuzohet për dhënjen e lejeve për katet shtesë të një pallati, si dhe një tender me rërë në plazhin e Currileve, për të cilin është shkaktuar dëm ekonomik. Abuzimi me pallatin lidhet për faktin se pasi një firmë ndërtimi i është dhënë leja e ndërtimit për 7 kate, ende pa nisur punimi, firma ka aplikuar për leje tjetër shtesë, 4 kate në pallat,
Leja e dytë nuk është zbardhur nga bashkia, por ndërtuesi ka vijuar me projektin 11 kate. Rezulton se ish kryebashkiaku dhe zyrtarët e tjerë kanë nënshkruar dokumentet për pallatin, një vit e gjysmë pasi objekti kishte përfunduar ndërtimin dhe ishte banuar. Objekti është ndërtuar dhe në vitin 2014 është legalizuar pa pasur parasysh kushte teknike dhe pa pasur leje për punimet. Akuza e dytë ndaj Vendgjus Dakos lidhet me një tjetër tender që Bashkia Durrës ka për shërbim konsulence, sigurimin e një projekti të quajtur Projektim zbatim për promenadën bregdetare dhe plazhin publik nga Bryli deri në Currila. Hetimet tregojnë se ish kryebashkiaku së bashku me punonjësit e tjerë anashkaluan në raportin e KLSH-s për dëmin që po shkaktonin në buxhet. Dëmi për këtë projekt rezulton të jetë 18 milion lek. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla ishte këtë të mërkurë në SPAK në cilësinë e personit që ka dieni mbi çështjen Partizani, për të cilën po zhvillohen hetim. Besoj e shpresoj që Prokuroria Speciale Antikorrupsion do t'i shkojë në fund të gjitha këtyre akuzave, qoftë ajo që ju përmendët, pra për privatizimin e kompleksit sportiv Partizani. Dhe unë besoj që ju e keni bërë publike tashmë për çfarë kam qenë unë këtu dhe duaj që t'i qëndrojë të angazhimit përpara prokurorëve që çështjet për cilët diskutova të mbeten pjesë sekrete të timor me shpresën se do të shkojë deri në fund. Si një person që ka dieni dhe ku natyrshëm që kam dhënë shpjegimet mia për çështën. Një prej rasteve tipike të korrupsionit në këtë vend, pra të përdorimit të detyrës shtetërore nga ana e vjerrit në dobi të dhëndrit, të shkoj deri në fund. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka komentuar mbledhjen e kryesisë që miratoi mbajtjen e zgjedhjeve për kryetar. Basha shpreh se dënon çdo përpjekje tensionimi dhe se debati është një shenjë reflektimi. Pasi kryesia e Partisë Demokratike i dha dritën jeshile mbajtjes së zgjedhjeve për kryetar, ka reaguar për herë të parë edhe Lulzim Basha. Në një postim në Twitter, ish-kryedemokrati thotë se debati është një shenjë reflektimi, por vlerat demokratike nuk mund të cënohen nga asnjë individ. Refuzoj dhe dënoj me forcë çdo përpjekje për tensionim që ushqen kulturën e vjetër politike të Baltës dhe shantazhit me të cilën jemi ndarë një herë mirë dhe që duhet lënë pas. Nuk ka gjë më demokratike se mendimet e ndryshme në një forum politik. Debatet dhe mendimi ndryshe duhen respektuar nga të gjithë. Që pas zgjedhjeve të 14 maj dhe humbjes së grupimit të Berishës, Lulzim Basha është rikthyer në mënyrë aktive me takime, duke lënë të hapur mundësinë e një rikthimi në krye të Selisë Blu. Ish-kryeministri Sali Berisha mbajti këtë të mërkurë një konferencë me gazetarët ku ndal edhe tek debatet në Partinë Demokratike Zyrtare. Berisha tha se skenari i mbështetësve të Bashës e ka origjinën tek planet e kryeministrit Rama për të përçar opozitën. Denoj me forcën më të madhe gangsterët që kanë kërcënuar gazetarët të cilët kanë ndjekur gjithë natën një takim ku ka patur deputet dhe jo deputet dhe në vend se të falënderohen për sakrificën e tyre gazetarët janë përballur me sharje me kërcënime rrugëçish, po kështu denoj fyrjet kërcënimin që e bërë deputetëve të kuvendit. Akte këto të një politike dhune, të turpshme që ka në origjinë skenar të Edi Rams. Çmimi i naftës dhe benzinës nuk do të diktohet më nga qeveria. Kjo e fundit ka vendosur të shpërbëj bordin të cilin e krijoi në mars të vitit 2022 për të ndikuar në uljen e çmimit të karburantave.
Çmimet e hidrokarbureve nuk do të fiksohen më nga qeveria. Bordi i ngritur për të kërkuar tregtarëve që të kenë fitime minimale tek nafta, benzina dhe gazi është shkrirë dhe nga sot çmime do t'i diktojë konkurenca e tregut. Ne sot morëm vendimin për shfuqizimin e bordit të hidrokarbureve dhe të situatës së veçantë në këtë treg. Tregjet janë stabilizuar në çmimet që ishin përpara krizës. Çmimet u rritën vitin e kaluar dhe në muajin prill të 2022-shit qeveria mori përsi për të ndërhynte në tregun hidrokarbur, kur një litër naftë po shitej 260 lek për litër dhe deri më sot ka deklaruar se kanë mbajtur çmimet 20 deri në 40 lek më lirë për litër. Çmimet gjatë vitit kaluar të hidrokarbureve, pra të naftës, të benzinës dhe të gazit kanë pasur luhatje shumë të mëdha dhe kanë qenë ndjeshëm mbi normat e tyre historike. Kjo ishte dhe arsyeja pse ne vendosëm që të përcaktojmë nëpërmjet një akti normativ disa marzhe fitimi, të cilat nuk mund të ndryshonin. Për funksionimin e bordit ka pasur polemika dhe kritika, nëse ka ndikuar në mbrojtjen e tregut, madje çështja ka shkuar edhe në gjykatën kushtetuese, dhe kjo e fundit nuk e ka konsideruar ilegjitim. Kalojmë në të tjera zhvillime, maturantët zhvilluan sot provimin e dytë të maturës shtetërore. Edhe në rastin e rastet e tjera, pak minuta pas nisjes së testimit në rrjetet sociale u publikuan tezat e provimit. 30.000 maturantë kryen sot provimin e dytë të maturës shtetërore, atë të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Provimi u zhvillua në ambientet të hapura në koridore dhe palestrat e shkollave. Realisht e përgatitur për teza më të vështira, po që surprizimisht ishte shumë mirë dhe dolëm shumë mirë. Provimi u shkoi shumë mirë, administratorët ishin shumë strikt, presioni i kamrave, po që nuk na lanë topionë, bëm ç'a dinim vet. Unë jam një nxënës i natës 9, po që e bëra të gjitha. Rregullat e reja të vendosura nga Ministria e Arsimit përfshin dhe kamrat e sigurisë që do të ndjekin çdo provim për të shmangur çdo parregullsi. Megjithatë, edhe në këtë provim, teza e provimit doli 20 minuta pas nisjes së tij. Ministri i Arsimit në një deklaratë për mediat u shpreh se ka nisur puna për identifikimin e personit që ka publikuar çdo herë tezën. Ajo mohoi që dalje e tezës të ketë cënuar procesin e provimit. Nuk na vjen mirë që del testi, sigurisht, dhe dyshimi ynë, unë e thash edhe dje, dyshimi ynë është që ka njerëz që janë të investuar posaçërisht për këtë qëllim, sepse janë gjithmonë të njëjtët që e nxjerrin testin dhe që nuk pranojnë të bashkëpunojnë me ne për të identifikuar personat që kanë shkelur rregulloren. Provimi i radhës për maturantët është ai i matematikës më datë 13 qershor, si dhe provimi i lëndës me zgjedhje më datë 19 qershor. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se nga data 9 deri në 12 qershor do të zhvillojë bisedime me serbët e Kosovës. Gjatë një fjalimi në Beograd, Vučić falenderoi serbët në Kosovë që sipas tij në mënyrë paqësore po luftojnë për të drejtat e tyre. Deklarata e Vučić bëhet pas kërkesës që u drejtua në Beograd nga përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, që serbët e veriut të Kosovës do bëjnë pjesë e zgjedhjeve të mundshme të parakoshme që do të organizojë Prishtina në 4 komuna. Partia opozitare Maqedonase VMRO DPMN është gati të votojë ndryshimet kushtetuese nëse bëhet pjesë e qeverisë, por kusht ka vendosur nxjerrjen jashtë kabinetit të Partisë Shqiptare, Bashkimit Demokratik për Integrim. BDI do të heqë dorë nga pushteti dhe kryeministri teknik para zgjedhjeve. VMRO DPMN do të hyjë në qeveri me 5 pozita ministrore, ndërsa LSDM do të marrë 80 vota për të kaluar amendamentet kushtetuese. Kjo është skema e mundshme e zhvillimeve politike gjatë periudhës së ardhshme në Maqedoninë e Veriut, nëse partitë politike në pushtet dhe opozitë bëjnë një marrëveshje përfundimtare për të finalizuar këto propozime të dalë nga takimi kok më kok mes liderit të opozitës maqedonase Miçkoski dhe kryeministri Kovacevski. Sugjerova që bashkërisht të votojmë hapin e kushtetutës me 2/3 dhe me një herë VMRO DPMN të hynë në qeveri. LSDM do e aliroj gjysmën e ministrive. VMRO DPMN thot se do t'a jap votën për ndryshimet kushtetuese, me kushtin që ato të hynë në fuqi kur të nisin edhe procedurat e antarësimit në BE nga të 27 vendet antare. VMRO DPMN është e gatshme të hynë në qeveri me LSDM dhe partitë e tjera politike, por pa BDI-n. Po ashtu, ndryshimet e mundshme kushtetuese duhet të vlejnë në ditën kur do të fillojë ratifikimi protokollit për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Ndërsa BDI duket se ka bërë një hap pas duke hequr dorë nga aspiratat në qeverinë e ardhshme.
BDI është e gatshme të mbështesë një qeveri pa BDI-n deri në zgjedhje, nëse opozita i përkrah ndryshimet kushtetuese, të cilat duhet të hyjnë në fuqi para formimit të saj. E ardhmja evropiane e qytetarëve është e para. Ndryshimet kushtetuese për përfshirjen e pakicës bullgare në kushtetut janë para kusht për hapjen e kapitujve të Maqedonisë së Veriut për hyrje në Bashkimin Evropian dhe duhet të jenë përfunduar para mbarimit të procesit të screening në nëntor. Një hetim ndërkombëtar për shpërthimin në digën ukrainase. Propozimi është bërë nga presidenti turk Erdogan, i cili ka zhvilluar biseda telefonike të ndara me presidentët Zelenski dhe Putin. Ky fundit e ka cilësuar shpërthimin një akt barbar të Kievit zyrtar. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka propozuar një komision hetimor ndërkombëtar mbi shpërthimin e digës në Kekova të Ukrainës. Propozimi është bërë gjatë një bisede telefonike me presidentin Volodymyr Zelenski, lideri turk, i ka kërkuar gjithashtu homologut Ukrainas që të rikthehet në negociata. Kthimi në negociata duhet të jetë prioriteti kryesor pasi parandalimi humbjes së jetëve çdo ditë është e pamundur, nisur nga fakti që konflikti vazhdon, ka thënë Erdogan. A i ka theksuar se Turqia do të vijoj me përpjekjet e saj për arritjen e një paqe të drejt, ndërkohë si pas zyrës së shtypit të presidencës turke, Erdogan ka zhvilluar një bisedë telefonike edhe me presidentin rus Vladimir Putin. Ky fundit e ka cilësuar shkatrimin e digës në Kakova një veprim barbar të Kievit, i kryer me sugjerim të padronëve perëndimor. Dëmet e shkaktuara në digën përgjat lumit të Dnipros kanë çuar në përmbytjen e 29 qyteteve dhe fshatrave, si dhe në evakuimin e disa mijëra banorëve në rajonin e Khersonit. Ndërkohë, përditshmja prestigjioze amerikane New York Times shkruan në edicionin e saj online se diga ka shpërthyer nga brenda. Ekspertët cituar nga gazeta kanë deklaruar se një sulm me artileri ose thjesht nga jashtë nuk do të kishte qenë në gjendje të shkaktonte dëme të tilla. Diga e Kakovës dhe centrali hidroelektrik janë në kontrollin e rusëve që nga fillimi i pushtimit të Ukrainës. Rajone të shumta të Europës për fshirat orindore po vuajnë mungesën e shirave. Në vendet baltike, thatësira po rrezikon të mbjellat, ndërsa në Poloni autoritetet kanë dhënë alarmin për rrezikun nga zjarret në pyje. Pavarësisht shirave të dendura të rëna së fundmi, në Evropë disa rajone mbeten në thatësirë. Fermerët në Lituani duhet të uitin të mbjellat, por situata po përkeqësohet. Ata druen se nëse vazhdohet kështu mund të humbasin 1/3 e të mbjellave. Nëse injerti vazhdon, nuk do të ketë korje. Gjithçka varet nga moti dhe shiu që na duhet. Ndoshta do të provoj valën indiane për të thirrur shiun. Edhe rojtarët e pyjeve janë të shqetësuar, që nga fillimi i vitit ka pasur 70 zjarre në pyje, por duke qenë se për ditët në vazhdim nuk do të ketë shi rrezikuritet, rrjedhimisht njerëzve u është kërkuar të bëjnë kujdes. Duam që njerëzit të jenë të përgjegjshëm, nëse doni të ndizni një zjarr, bëjeni në vendet të posaçme. Kur të mbaroni punë, fikeni me ujë në mënyrë që të mos ketë rreziqe të përhapjes. Duhet ta mbrojmë pyllin. Edhe në Poloni ka munges shirash, autoritetet kanë shpallur alarmin për rrezikun nga zjarret që u kanosen pyjeve të thata. Paralajmërimi është më i larti dhe shkaku kryesor është nga mungesa e shiut. Nëse lagështira është 90% gjatë 5 ditëve të ardhshme, atëherë do të na duhet të ndalojmë hyrje në pyje. Kjo do të ishte një fatkeqësi për banorët, pasi hijet e pemëve ndihmojnë në ruajtjen e një ambienti të freskët. Nëse bie zjarri, bota e egër do të jetë në rrezik. Fansat e basketbollit përkujtuan Drazen Petrovic në 30 vjetorin e vdekjes së tij. Sportisti kroat lësohet si Mozart i basketbollit. Më 7 qershor të vitit 1993, një aksident rrugor në Gjermani i mori jetën Drazen Petrovic, 28 vjeçari nga Kroacia, ishte një nga basketbolistët më të njohur në Europë dhe botë, të cilin fansat e quanin Mozarti i basketbolit. Çdo vit në këtë datë, fansat dhe adhuruesit e basketbolit kujtojnë ndarjen tragjike nga jeta të një prej lojtarëve më të talentuar. Djalli, siç e quanin ekspertët e basketbollit, cilësohet si lojtari më i mirë në Europë dhe i pari nga kontinenti që shkëlqeu si më i miri mes yjeve të basketbollit amerikan. Në Kroaci, Petrovic njihet si lojtari më i miri të gjitha kohërave, me 2 medalje të arta në Olimpiadat botërore, një argjendi dhe 3 bronzi. Ai cilësohet si një fenomen i papërsëritshëm në fushën e basketbollit.
I lindur në Sibenik të Kroacis në vitin 1964, Petrovic e filloi karierën që në moshën 15 vjeçare në ekipet e reja. Talenti i tij bëri që shumë shpejt të përfshihej në kombëtaren e ish Jugosllavisë dhe më pas NATO të Kroacis. Në karierën e tij të shkurtër, Petrovic kishte rezultate të pakrahasueshme me lojtarët e tjerë. Në 4 vite në NBA ai u angazhua për dy ekipe, Portland dhe New Jersey Nets, duke arritur 290 numrin total të ndeshjeve të zhvilluara. Në këto dy ekipe arriti të shënonte 4461 pikë. Problemet të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin në Euronews.pk, App Store dhe Google Play. Bashkë ndajmë këtu natën e mirë.